Kemi qenë se dëshmitar gjithë këtu që jemi, po edhe shumë të tjerë. Në këtë odë e kemi fillu aktivitetin për çlirimin e venit dhe kontributin e Kadriut prej viteve të dheta e knej e njohim gjithë. Edhe jemi krenar që kemi pas nderë dhe krenari që kemi punu me Kadriun. Edhe i dëshiroj shëndet mirë bashkë me neve. Na këtu kemi fillu thash aktivitetin unë për vete, për herë të parë kemi fillu aktivitetin këtu në odën e Kadrisë, si thash edhe ma parë, nëse krejt Dani, sidomos Dani, kom prezent në çdo takim, çdo nej, çdo tubim, edhe kemi shumë përshtypje të mira, besa edhe pak kemi pas edhe ngjarje shumë të rënda, secili prej nesh më nuk me fol për ato ndodhi që ka ndodhur këtu, unë po përmeni një rast kur më kanë rrethuar shumë të pi çaj në odë, edhe ish ora dikun 10 e natës, ishëm 20-30 vetë se di me dini me siguri shumë edhe na nxori derën si të ripi. Tjerë po rrethojnë, e rrethojnë shpinë krejt edhe ja mësën qa po bëni këto, nuk për fat Kadria Haziri ka pa nis shpinë atë, tha vëlla, këta argat janë, tha, i mora, i mora me kriqaj, tha, i nala, tha, edhe për një për ma gjatë, tha, ja, këto po bëni, po bëni takime, nderje, në, në atë natë i morën katër vllazën, edhe Kadrinë, edhe këta, e po thëmë është një ven i shejtë, ku kemi kujtimet gjithë, e urimet gjithëve, edhe ju edhe Kadrisë, edhe këta. Gjithë unë e falënderoj të shpirtit, se realisht, unë pa juve, me gjenerata po them, pa juve të fillu të me më tjetër, të më fillu me qanë, me një, deri te të ma i riu, po them që tushat nuk është këtu, në gjatë Selim, në të se matrit, po pa juve, unë s'kom, s'kom mujtë me lëviz, s'kom mujtë me hec, besa dhe pa ndihmën e familjes, sidomos të vllaut, Hazirit që në ato ishte në Gjermani që më kam mbështet në aspektin e financiar, dhe në aspektin logjistik, Inshallah Zoti e shpërblen. Po me gjitha juve që ma keni, ma keni ma gjithmonë atë harmonin, atë vullnetin ma keni dhënë, gjithmonë keni qenë pranë meje, keni qenë mbështetës të mi, edhe unë gjithmonë do të jem bashkë me juve sa Zoti ka thënë me jetu këtë botë. Dhe një shumë faleminderit, në sa pak të shnotë më dhe ka gjasu se në do të së të një të të sale, do të së të të Po, ju falënderoj edhe një herë, shumë faleminderit. Zoti Hajde, bëni Kanë nga pikë të fole, po ishim të vujë, ishim banorë, ishim të të madhe, realisht. Faleminderit shumë. Në po frymë dhe hajde. Po frymë hajde. Në gjati po faj. Ma, të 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 ka pas. Dhe pa, 2, 85, në...